gjem pyetje se çfarë gjendje ndjen nga ovoga i zotrin. Ka konkretna korist. Çfarë do të përfitojnë qytetarët? Çfarë përfitimi është të prekshme do të ketë? Që në dva naçina. Mendoj që është pyetja më e mirë, më e bukur, do t'i përgjigjem në dy mënyra. Së pari, pa këtë nuk mund të jetojmë. Do ne vetëm ljudi ku i ne zhalet David. Kjo nuk shihet vetëm nga ata që nuk duan ta shohin. Askush nuk mund të mbijetoj pa këtë, sepse jemi kaq të vegjël. Jemi kaq të parëndësishëm. Ne svega naše ekonomsko tržište, po të mos. Ako ne budemo radili zajedno, i bëjmë tre gjetona të punës dhe ekonomike më të mëdha, po që se nuk bashkojmi, po që se nuk punojmë së bashku, sa të reja larguar nga Bulgaria, Kroacia, Shqipëria, Maqedonia e Veriut, Serbia. Odlaze svaki dan. Më thoni një vend që nuk ja larguar dhe që nuk largohen çdo ditë. Dhe si do t'i kthejmë këta njerëz? Këta njerëz tako shto që mund të stvarëm atmosferë rinë në vendet tona, si do t'i mbajmë këtu? Duke krijuar një atmosferë konflikti dhe lufte, sepse kjo na ndihmon politikisht. Po më lutjo na naše prijatelje Edija. Unë isha u zemrova pak përpara. Me mikuton Eri, sepse gjithkohë duke si të radimo najbolje stvar za naše zemlje, za naše narode. Përse duhet të mbrojemi, nga çfarë duhet të mbrojemi? Që po përpiqemi të bëjmë gjërat më të mira për vendet tona, që po mbrojemi nga ata që duan të na shohin mbrapa në shekullin e 17-18, ata që duan të na shohin përsëri duke luftuar me njëri tjetrin, apo të punojmë dhe të jetojmë pranë njëri tjetrit, të kemi të ardhme normale. Dhe të ndihmojmë, të mendojmë se si ta ndihmojmë njëri tjetrit. Tužno i divno. Ali sam upoznao i kulturu. Në koncert u kënaqja, apo u ndjeva dhe i trishtuar. Mnogo više nego što sam je poznavao ranije. E njoha më shumë kulturën shqiptare, shumë më tepër se më parë. Dhe duhet ta falenderoj kryeministin Rama që na i dha këtësi. Dua t'ju pyes, a mund të më thoni një mas një gjë të vetme që është e keqe nga kjo që po bëjnë këtu? Jam shumë i kënaqur që gjithë uajt dhe amerikanët janë këtu pranishëm. Jam vërtet shumë i kënaqur, por nuk mund të marrë rolin e patronit. Sepse për mua, mendoj se është më mirë, më rëndësishme është ajo që mendojnë qytetarët për këtë që bëjnë. Od onoga što će Srbija da uruči, moći ćete najmanje 100 porodica për njerëz për popujt tanë kjo gjë. Da pomognete i da imaju veoma pristojan krov nad glavom. Që Srbija do të jetë në gjendje të ofrojë. Od onoga što ćemo kroz našu trgovinsku razmenu da uradimo, prehranjivaćemo desetine hiljada porodica. Për të qenë për 100 familje shqiptare. Severna Makedonija. Do të i moći ćemo da stvaramo hiljade novih radnih mesta. Ushqejmë shumë familje shqiptare, serbe, maqedonase, duke krijuar vende të reja pune. Pse të kemi turp nga kjo gjë? Kjo është testa më e mirë që kemi për investitorët. Ka një fabrikë gjermane në Kruševë dhe në Bitol, të cilët shkëmbejnë inxhinier, ekonomist, ekspert, me njëri tjetrin. Oni që biti zainteresuani të kemë problem të bëjnë gjithë tjilë të ardhme. Ako bude sve u redu Albani? Ma dje, do të interesojnë të qofë se gjithë shka shkë në regullë, mund të dërtoj një fabrik të tretë në Shqipëri, si do të drejhim investitor, duke luftuar, duke vendosur takë, kësa të reja, pagesa të reja, duke në re, më leo në këtë e mi gjë. Kjo gjë nuk do të finalizohet në 3 muaj, njerëzit do të shikojnë përfitimet në 3 muaj, por kujtoni këtë po them. Shikoni rritjen e këtyre 3 vendeve apo 4 apo 5 vendeve apo sado vendeve mbas 3 viteve. Zato što kreiranje ambijenta ne traje mesec dana i ne traje 3 meseca, traje godina. I onda ćete moći da vidite prave i najbolje moguće rezultate. Duhen vite. I to svi koji se tim poslom bavite kako dobro znaju. Vetëm atëherë do të shikosh rezultatet më të mira të mundshme. A što se Evrope tiče, što se tiče uslova promenjeni, po vijem punat e Europa dhe kushtet të ndryshuara, nuk ka kushtet, para asnja, të gjitha të mirë plitur. Ne jemi në rrugën ton europiane, ka kaluar 6 vite që ku kemi hapur bisetimet e pranimit, i falenderoj të gjithë pra të që kanë bërë, por ne varemi dhe duhet të varemi pikës të pari, të lutë dhe Zotit, të lutë dhe mi Zotit dhe pas taj, duhet i lutemi atyre që të hapin 2-3 kapituj? Jo, nuk duhet përshtroj as vetën time, as popullin tim që e drejtoj. Unë i them popullit, ne po e bëjmë punën tonë, dhe ju si popull na thoni nëse po e bëjmë mirë apo jo punën tonë, vlerësoni si të doni ju. Por, kjo nuk varet më nga ne,
varet nga ata, nga populli. Mirit e ato se u lice, kažem, dhe nga rethanat e tyre të brëndshme, dhe u këtësem hapor, nuk e fshen nga skush. Gjithçka varet nga ata që do të bëjnë me veten e tyre, dhe cila do të jetë politika e tyre në të ardhmen. Ne pastaj mund të themi ç'të duam. Por, i možemo da budemo najbolji na svetu, ništa nam to neće vrediti. Ne, pa postoje zemlje članice i to velike zemlje članice koje ne bi mogle da otvore pregovore sa Evropskom unijom danas, jer njihovi izvršni organi biraju pravosudni organi i tužilaštvo, a nas bi obesili u Briselu. Svu četvoricu da to isto možemo da uradimo. Në dakle, mi jesmo na evropskom putu, cilj nam je Evropska unija. A to që bëjmë disa shtetet të tjera të Evropës, i koliko će da nas gjelë budućnost. Në kuptimin do të na kritikoni shumë në Evropë. A kad ne zavisi sve od nas, aj mi da radimo ono što mi možemo. Aj mi da radimo ono što zavisi od nas. Letë të bëjmë ato që varen nga ne, ato që mund të bëjmë. Dhe jo ato që nuk varen nga ne. Mënyra se si ne organizojmë rajonin ton, kjo varet nga ne, dhe jo nga fuqit e mëdha, nga askush tjetër. Në qoftë se ne e kuptojmë njëri tjetrin më mirë, do të kemi jetë më të mirë, dhe askush nuk do të mund të na nënvlerësoj. Dhe ne do të vlerësojmë njëri tjetrin shumë më tepër. Faleminderit dhe ju kërkoj ndjesje fola ka gjatë.